Atëherë, do të them vetëm dy fjalë. Qëllimi i këtij koncerti është kaq i bukur dhe kaq emocionues. Unë vërtet ndoshta Adele nuk e njihja personalisht, do më thënë nuk e kisha mikesh, por duke njohur Eraldon, dua t'i them që ndihem krenare për, për këtë miqësi që, që sot rallë i gjenë, dhe ashtu si Adela që donte të, të përparonte në jetën e saj, shpresoj që edhe ajo vajza që, që do të vazhdoj shkollën, të ndihet e lumtur që mbi shpatulla do të ketë dhe emrin e saj, emrin e Adelës. Sepse janë mbledhur kaq shumë njerëz që ta nderojnë kujtimin e saj dhe të nderojmë atë që quhet miqësi e vërtet. Jam krenare për ty, Eraldo. Do të këndoj këngën e saj të preferuar, sepse kështu më tha Eraldo që kënga e saj e preferuar ishte pikërisht Fati Unë Shpresë dhe Marrëzi. Dhe unë këtu kam ftuar Ermal Pepën, i cili ka ardhur njësoj si ne të tjerët, vetëm për të kontribuar në këtë miqësi. Kur s'jemi nda Ne të dy Kur s'kemi heshtu Andra im I shpendi ma Gratë hap në re Qelin qenë atje Tek ti Kur je la pra grinde me ty jet alo çfarë është va duhemi të dy grindemi të dy se ti ti je si angjëll që më mbron gjithmonë jam si zjarri që të djen nga do ti je si djalli që në faj më fton ndryshe nuk bëj më do jo jo e kemi fatin shpres dhe ma pres me ma Kur je pran Grinde me ty Jet alo Qfar është va Duhemi të dy Grinde mi të dy Se ti që më mbron gjithmonë
si zjarri që të djen nga do. Ti je si djali që në faj më fton. Faleminderit. Faleminderit. Më doli nga shpirti. Më doli nga shpirti pikërisht për Adelën, për miqësinë e vërtet. Ndihem pak xheloze Eraldo sepse do doja edhe unë për Dr. Florin ta bëja diçka të tillë çfarë bëre ti. Studentes i ecën mbar në jetë dhe i shkoft jeta vaj.